dhe ne kërkuam nga presidenti që pik për pik të respektoj kushtetutën e Republikës Kosovës dhe procedurat e hapat që i parashe kushtetuta Kosovës që duhet ndjekur në situatat tila që fare jemi. Nisma beson që presidenti duke shfrytzuar kushtetutën duhet të kujdesshëm të shiqoj mundësinë që të shmangë zgjedhjet e parakoshme,